Parisi është bërë kryeqyteti parë në Europë ku ndalohet plotësisht përdorimi i skuterëve elektrik me qira, pasi kjo lëvizje mori mbështetjen e shumicës së 7.5% të banorëve që votuan në një referendum që u mbajt në muajin prill. 5 vite më parë Parisi ishte një ndër të parët kryeqytete europiane që miratuan përdorimin e këtyre mjeteve elektrike, por 3 humbje jetësh dhe 459 lëndime të pësuara nga këta skuter vetëm vitin që shkoi, ju dha shty zërave që ata të shpalleshin të jashtëlishëm. Kryebashkiake e Parisit, Anne Hidalgo, e cila u bë një zë fuqishëm kundër këtyre pajisjeve, tha se nxjerrja e tyre nga qarkullimi do të ulte ndjeshëm problemet me transportin rrugor. E ndërsa më parë kishin shprehur shpresën për një ndryshim vendimi në minutën e fundit, tre kompani që kanë licenca për të dhënë me qira skuter elektrik në Paris u shprehën për mediat se kishin hequr nga qarkullimi flotën e tyre që në total përbohej prej 15.000 skuterash. Vëmendja e tyre tashmë do të përqendrohet tek biçikletat elektrike, që deri tani nuk janë bërë subjekt diskutimi për rrezikshmërinë.